anglisht djallin e pa. Okej, miqtë e mi, atëherë jemi në transmetim direkt nga Tirana. Saktësisht jemi pozicionuar tek pazari I ri I Tiranës. Sot është ditë e diel. Temperatura është rreth 18 gradë, pra jemi në datë 30 tetor 2021 dhe temperatura është optimale, super për të bërë xhiro, për të dalë për shopping. Siç duket nga pamjet, kemi një tiell rrezatues. Është një live stream spontan, një live stream që do të jetë I shkurtër. Kjo është një ndër zonat pothuajse më të njohura këtu në Tiranë, sepse vizitohet shumë edhe për shëtitje të ndryshme, por pse jo edhe për të bërë pazaret. Është një zonë që së fundi ka patur rikonstruksion. Leo Videomaker, mirë dita Leo, të përshëndes. Temperatura është shumë e ngrohtë sot. Qytetarët kanë dalë për të shëtitur, për të bërë pazare të ndryshme. Tashmë dal nga dal po vjen stina e dimrit. Por siç duket dhe nga pamjet, të drejtën ka dhe shumë lëvizje për temperatura optimale për të dalë. Kemi dhe Halloweenin. Pra, sot është dhe dita e kësaj feste, si mund të them. Festa e Halloweenit. Është këthyrë në fest. Tashmë kjo tradit e ardhur, o të ujse nga gjithçka gjen këtu në pazarin e ri të Tiranës. Si duket edhe nga pamjet që po ju shfaqim në këtë moment. Për ata që nuk e dinë, këto janë hide. Kemi në vërtet shumë të mëdha, kokrat e këtyre, shikojnë. Po kemi edhe gështenjat. Kjo
është një diell, mund të them që është një diell shumë I fortë. Temperatura është vërtet e lartë për periudhën, për momentin që jemi tashmë. Traveler kit. Një konfirmim traveler kit audio video. Sepse ka vendosur edhe mikrofonin tjetër. Po fokusoj pak pjesën e arrave. Arrat edhe palat. Palat e fikut. Arrat. Markata e peshkut. Ndarte mund të thënë ky pak nga ana vizuale duket qartë që është shumë bukur këtu. Atëherë vazhdojmë bëjmë një xhiro për rreth pazarit. Si që mu të shojmë, këtu kemi edhe pjesën ku ndalot futja e automjeteve, të pakten për orarin kur fillon edhe pazari. Afër të... Po pra. Është shumë afër qendrës pazari. Si mund të them, nga pjesa e sheshit qendror, në këmbë mund tjetë rreth 4 minuta, mund të them, 3-4 minuta, mund të vishte pazari I ri. Për ata që nuk kam vizituar, ju asiguroj të vini të vizitoni pjesën e pazarit, qoftë edhe për pazar, por pse jo, edhe për shëtitjet shkurtëra.
për rreth Pazarit ka dhe shumë kafene të cilët frekuentohen. Më thonin, më frekuentohen shumë nga dhe qytetarët ndryshëm. Kjo është pjesa hyrëse. Pra, vërtet. Tek pazari. Ky është imazhi I parë që t'i jepet. Hajër, përshëndes dhe unë. Markata e peshkut, tregtohet shumë peshk këtu. Jo peshk, por të gjitha produktet, të gjitha gjërat I gjenë këtu në tek pazari. Koha është fantastike dhe temperatura mund të them që është temperatura e lartë. Por se jemi veshur pak edhe trash për këtë moment. Por tashmë është momentos. Është orari I tillë. Temperatura pothuajse është 19 gradë. Pra 19-20 këtu luhatët. Forta, më thëmë drejtë. Imaginojnë 30 tetorë edhe të kemi këtë lloj temperature. Afër pazarit gjendet edhe ky shesh. Shesh pushimi do ta cilësoja ku gjendet disa stola për të ulur për të pushuar. Pak më parë këtu kishte edhe një organizim. Një tip mini feste, mund të them. Festoj festa e Halloweenit. Tashmë sa për është mbyllur ky organizim. Para pak minutash kishte disa fëmijë që performuan këtu. Shikoni sa bukur pjesa e pallateve aty. Një vizatim, mund të them, me kuadrate në formën e qilimit. Shumë bukur. Pra vazhdon pjesa fasadës, pothuajse në të gjithë territorin e pazarit, pjesa e fasadës është shumë e bukur. Imagjinoje nëse do ishin pallatet në të gjithë Shqipërinë kështu. Shikoni sa bukur. Nuk di nëse dëgjohet mirë, sepse sa po pash një mesazh këtu që ka një problem të vogël. Do të duhet ta konfirmoj këtë. Me telefonin tjetër. Është okay, është okay, rregull. Transmetimi është okay. Vazhdojmë. Edhe pak minuta bashk. Tashmë jemi rreth 15 minuta bashk. Besë se do të jemi rreth 6-7 minuta të tjera këtu në pazar. Afër qendrës. Dekorit e fasada
për mendimin tim personal është gjetja e mirë këtu. I jep më tepër ngjyra, më tepër dritë ambientit. Ky është një ndër pazaret model, mund të them, në Shqipëri. Është unikal. Vinë shumë vizitorë që e vizitojnë të pazarë, vinë dhe vizitorë të huaj me sa kam dhe në re. Hajër të përshëndes dhe unë, e respekte. Mirë se erdhe Ola, përshëndes. Kemi disa tabelat vendosura. Pra, janë tabela orientuese pak a shumë. Në mbrëmje këtu është shumë bukur, mund të them, sepse kam ardhur edhe herë tjera në orët e pasdites, këtu në pazar. Edhe po thuaj se gjithë pjesa aty është e ndriçuar. Është shumë bukur, por intensiteti I vizitorëve si qytetarëve është më I lartë në këtë moment, në këtë orar. Pra mbrëmja është me vakët, me persona që lëvizin këtu. Mbretin e kam të afër traveler kit. Mendoj që Megjithëse ushtuan disa fansa, ta bëj edhe një rrotullim tjetër dhe ta afrohem drejt qendrës së Tiranës. Ose më saktë, po kryej pak distancë për të pasqyruar më mirë pjesën ballore që gjendet në këtë anë. Po përdor në këtë rast lentën wide për të parë në këndgjer ambientin. Kjo është pamje me hapur e pjesës e pazarit. Kungulli madh. Me duken si kungujt e festës, Halloweenit.